Kjo është prenda Matusha, 67 vjeqe nga Velipoja, e cila sa herë që vjen në Shkodër për ullet para busit të nën Terezës, duke ju lutur kësaj shetore. Me ndjenjën e fortë të besimit, kjo besimtare kryen lutjen e saj, duke shpresuar që nën Tereza do i plotësoj dëshiren për të cilën ka ardhur nga Velipoja drejt Shkodrës. Pas ritualit të lutjes, prenda shprehet se ndihet e kënaqur në shpirt, pasi nën Tereza është shejtoria ku ajo ka besimin e plot. Kështu ajo nuk heziton të tregojë rastin e saj, kur është shëruar nga lutjet që ka kryer, dhe për këtë falenderon bamirësën tonë. Një jem shumë e kënaqur në shpirt. So, unë kam kanë shumë e smurë, e vetë me lutje, shumë shajtërve vetë jam shërua. E më shihni sa të në kom, me tri goditja në trunë jam. Edhe më kalon mirë në trunë, më kalon mirë në trupën gjithka, falen dhe rejë zotën. Me lutë në sy dhe plot emocion, prenda flet me aqë dashuri për bamirësën shqiptare. Për mua nën Tereza është një shajtënore shumë e molle, e do është për kejtë botën marë. E pa dalim, fet, as i dhejet, as, veç, aja shumë e vrekullushme. Ajo thotë, se sa herë që vjen në Shkodër nuk haron t'i për ullet busit të shejtores. Lutnat, kur vim në herasisht, unë jam prej Velipojt, nuk jam prej Shkodrët, por lutnat, ku do që jim, i lutnat në Terezës, edhe aja ba mrekullishëm. Qëpër në djenë? Pletsohet, se s'pletsohet, unë kam në Terezë, kam shumë shejtërve që i mjanë pletsohet, mi ka realizu dëshirët, për vetën edhe për shumë tjërë. Kjo ditë është mjaftë të rëndësishme për çdo besimtar. Tashmë janë bërë plot 2 vite kur humanistja shqiptare u shpallë shejtore në bazilikën e Shën Pietrit në Vatikan nga Papa Francesku.